Edhe ju si media edhe krejt qytetarët e Kosovës sot u bonë dëshmitar të faktit që partia që ka dole para edhe ish pushteti e uzurpun një drejt kushtetuese që a jep përmes deputetit ma të vjetër për me e siguru mbarëvajtjen e seancës, po me bo diçka tjetër. Me e uzurpu këtë drejt për me e pengu rrjedhën e seancës. Unë mund t'ju them që këta sot vje keq, në mënyrë të organizume, kanë ardhur këtu me e pengu seancën. Ja ku i keni skenarin. Skenari ka qenë i qartë. Skenari dhe vetmja punë që ka pas sot kryesuesi i seancës është me ardhë dhe me thonë të nderuar, konstatoj sa janë pranishëm edhe vazhdoj me punimet me e hudhë në votim që do më njëro edhe një mikrofon, s'po i vendos një mirë. Dhe një gjë e tillë nuk ka ndodhë. Pra, sot ka pas uzurpim partijak të institucionit përfaqësues qytetarëve të Kosovës. Në vend se të zbatohet skenari i seancës, vazhdimi i saj, të hudhet votim raporti, një gjë e tillë nuk ka ndodhë, por është keqpërdor kjo e drejtë që i takon deputetit më të vjetër si kryesues i seancës për me arrit qëllime partijake politike. E cilat janë ato, besoj po e dini qartë. Këta jo që s'kan shumicë, po këta s'janë as afër shumicës. Dhe unë i ftoj që mos ta mbajnë peng konstituimin e Kuvendit të Kosovës, mos ta mbajnë peng themelimin e institucioneve të vendit, mos t'i mbajnë peng afatet kushtetuese, po le të vinë seancë dhe le të votojnë. Normalisht që nuk kanë drejt me qenë edhe në pozicione ekzekutive edhe legislative në të njëjtën kohë, por nuk munden me u sjell me këtë shpërfillje kaq të hapun ndaj vullnetit qytetar, ndaj kushtetutës vendit, ndaj ligjeve të Republikës Kosovës. Është vërtet për keqardhje, por sot pati një shpërfaqje krejtësisht të qartë të një faktit pamohueshëm. Këta nuk kanë shumicë parlamentare dhe me qenë se nuk kanë, po dëshirojnë me ble kohë, me i ble edhe 48 orë kohë për me i bo pazaret politike të cilat, unë po ju them, edhe mas 2 dite do t'i kenë në nivelin e njëjtë, nuk do të kenë shumicë. A ka pyetje dikush? Faleminderit. Mirupafshim.